Nesër ndaj Vorës, në pamje të parë ndoshta një sfidë e lehtë, por si është vlerësuar nga ju kjo ndeshje? Po, të them drejtën duke marrë parasysh kampionatin, mendoj që në Shqipëri nuk ka ndeshje të lehta. Edhe në faktin që Vora ka bërë shumë paraqitje të mira këto katër javët e para, e kemi parë. Edhe mendoj që është ndeshje shumë e vështirë dhe për ne është normalisht detyrim tre pikëshi duke marrë parasysh përbërjen që kemi brenda ekipit dhe shpresojmë ta arrijmë me sukses, por që nuk është ndeshje e lehtë. Çfarë vlerësoni te ky kundërshtar? Po normalisht unë me sa kam parë sidomos ndeshjet e fundit, ato kërkojnë shumë të luajnë futboll dhe mendoj që edhe trajneri ka një dorë shumë të madhe sepse unë ai më ka stërvitur edhe personalisht edhe e njoh edhe e di se si kërkon që ai të luajë futboll. Kështu që Do jetë ndeshje e vështirë, por ne duhet të bëjmë atë që kemi bërë ndeshjet e kaluara dhe mendoj që do ta kalojmë me sukses, pavarësisht se nuk kemi gjetur golin. Mendoj që kemi bërë paraqitje të mira dhe mendoj që do të arrijmë të fitojmë Loro Boriçi. Kallaku Vllaznia po vlerësohet për lojën e mirë, por problem mbeten rastet e humbura. Po të them drejtën, kjo është edhe pishmani jonë, pavarësisht se në Durrës u diskutua offside, por unë nuk mendoj që vetë personalisht nuk mendoj që duhet diskutu offside duke marrë parasysh që rastet që humbëm duhet t'i shënonim dhe më mirë që ka ndodhur tani dhe të na bëhet mësim që ne edhe të jemi më të përqendruar duke filluar nga unë i pari dhe tek i fundit. Me Vorën pritet të ketë mungesa formacioni kuqeblu. Sa mendoni se mund të ndikojë në lojën e Vllaznisë? Po tani siç e ka thënë edhe profesor Edi që unë kam dhimbje koke për të bërë formacionin, kështu që nuk besoj do do jetë shumë problem sepse mendoj që është përbërja shumë e madhe, konkurrenca është mrena ekipit dhe çdo lojtar që është në formacion apo edhe në pankinë duhet të jetë i përqendruar dhe të japi maksimumin. Vetëm pak kohë në Shkodër, si ndihet Sherif Kallaku në këtë eksperiencë të re tek Vllaznia? Po, të them drejtën, unë jam shumë i lumtur që jam pjesë e Vllaznisë, edhe qyteti është mjaft i bukur, është hera e parë që unë jam pjesë e Shkodrës bashkë me familjen time, kështu që ndihem shumë i lumtur, shoh entuziazmin e njerëzve, shpresoj vetëm të vazhdojmë përpara dhe të kemi sukses. Pse bëtë këtë zgjedhje, se besoj keni pasur edhe oferta të tjera? Po normalisht zgjidhja është, du të jemi sinqert nga profesor Edi Martini, duke marrë parasysh që unë e kam pasur tre vite tek Teuta dhe du të jem realist që arsyeja është Edi Martini. Kemi parë një Kallak në rritje sipër nga java në javë. Mund të themi se keni ardhur në formën e duhur 100% apo akoma nuk jeni aty ku duhet? Po duke marrë parasysh që unë erdha, u bashkova edhe me vonesë me ekipin, normalisht nuk e prisja edhe me veten që mund të kisha ndeshje të mira ose të isha në rritje kaq shpejt, por jam përkushtuar shumë në stërvitje, sidomos kam dhënë gjithmonë 100% maksimumi dhe jam munduar të mbaj qetësinë dhe ta ta vazhdoj gradualisht rritjen. Një kampionat që ka nisur deri diku me surpriza për skuadra të ndryshme. Çfarë presim? Mendoni se do të jetë një kampionat i rivalizuar? Po, siç e thashë, në Shqipëri nuk ka ndeshje të lehta dhe e ka tregu kampionati vite pas vite, unë e kam ndjekur edhe kur isha jashtë. Kështu që këtë vit ka një ndryshim me sistemin e pikëve, janë pikët ato që e mbyllin kampionatin, nuk është më vetëm një ndeshje teke finale. Janë gjitha ekipet të vështira, kështu që ne duhet vetëm të kemi përqendrim javë pas jave. Në perceptimin tënd, A mendon se Vllaznia ka diçka më tepër nga skuadrat e tjera apo e shikon në në të njëjtin nivel me 2-3 ekipe të tjera që luftojnë për Final Four? Po të bësh një krahasim në këto momente nuk mendoj që është e duhur edhe për ekipet e tjera. Unë mendoj që ekipi i Vllaznisë është ekip pretendent, duhet ta them, pavarësisht se mundohemi Edhe nuk duhet të jemi euforik sepse euforia e ka tregu sidomos në Shkodër se çfarë është dhe jemi ekip pretendent besoj me futbollin që kemi tregu. Kështu që mendoj që është shumë herët edhe të jap një verdikt që jemi më lart se ekipet e tjera apo jo, sepse në fund shifet çfarë ke arritur. I favorshëm me dy ndeshje në shtëpi, gjashtë pikë detyrim për Vllazninë? Po mendoj duke marrë parasysh ndeshjen me Teutën, Mendoj me Vorën nuk nuk duhet na falet një hap fals, kështu që prandaj them duhet jemi të fokusum. Dhe pastaj është edhe Elbasani, por ndeshja është nesër me Vorën, kështu që nuk mund të mendojmë për Elbasanin, vetëm për Vorën. Diçka për tifozerinë, besoj se nuk e keni hasur në skuadrat e tjera. ku keni luajtur. Po, jam me të vërtetë shumë i lumtur, unë siç e thashë, e shoh entuziazmin edhe gjatë rrugëve të qytetit, sepse në shkallë dihet Loro Boriçi, por unë zakonisht eci në kom, preferoj të eci në kom, dhe e shoh janë gjithë njerëzit entuziast dhe kjo më bën akoma më të lumtur. Entuziazëm por edhe kritikë, tifozët duan gjithmonë një Po. Vllazni në nivele të larta. Po no, normalisht kritika kritikat ekzistojnë në futboll, pa kritika nuk mund të mësojmë nga gabimet apo ku di unë, por gjithsesi kjo është pjesë e futbollit, prandaj futbolli është i bukur. Tha që jeni me familjen në Shkodër, ju kemi parë vazhdimisht me vajzën e vogël për dorët Po. në stadiumin Loro Boriçi, por me shallin e Vllaznisë në qafë. Po ja ushqeni një pasion kush e di? Po normalisht vajza ime të them drejtën shef ndeshjet, kuptimin që shef ndeshjet. Thjesht ajo e dashuron topin, sepse unë edhe kur shkoj në dyqane ose kështu, i marr gjithmonë topin dhe ajo ka e ka me shumë pasion që thot gjithmonë babi gol, kështu që Një gol për vajzën ndaj Vorës do të ishte. Po, shpresoj. Shpresoj, por inshallah me fitore se ajo është më e rëndësishme. Faleminderit. Faleminderit ju.